Astagfirullah, ma ka drilë zemre. A ko mundësi këtu me dolë nëjë kërkëdela nëjë sen? E qiqe. Peshka? Ma drilë i zemre. Alo, në pushime jam. Nuk jam Gjermani, jam pushime. A ju përshëndesëne? Av. He qëndrem, jam beze. Mëndësish më së mëngës, jam peme në fusukuar. Kështë që e kalëf shmir. Kukumarej qaj qenë. Hej, kalëf që mirë njëm. Ciao. Falem derit kredit vetën. Kuku. Që sëra.